Të dashur miqë, mos arroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Luizi dhe Kiara nuk duan lidhjet përkohshme pasi që në fillim Luizi I thoshte se e donte atë si nënën e fëmijëve të tij. Çifti po kalon në përditë vështira pasi gjendja emocionale e Kiarës nuk është më optimale pas prajmit të fundit dhe imitimeve nga portokalli, por jashtë ndodhin të tjera gjëra. Në rrjet qarkullon një foto e motrës së Luizit e cila ka ardhur në Shqipëri dhe me sa duket është takuar me babain e Kiarës që gjithashtu ndodhet këtu. Në Insta Story Inaili shkruan: "Gëzuar për Kiarën dhe Luizin, faleminderit familja Tito për mirëkuptimin e dhuruar. Arbeni, babai I Kiarës dhe unë ndodhemi në Tiranë për një darkë ku më ka ftuar. Babai I Kiarës do t'ik nesër ndërsa unë do të rri për më shumë surpriza." Ka shkruar ajo. Por sa e vërtetë është dhe a do të jetë ajo sonte pjesë e spektaklit, mbetet të presim.